Po, që aty e fillum për shembull me u marr me pizzë, më për fillim e kena pas pizzën aty. Se që aty na konën në New York, në cilin drejtu, Brooklyn, jo. Brooklyn, po. Se di a me kallzu ajo, po o, ne mu më ndodhi një farë problemi te pizza. Qa ki nxehta, valla, 20 vjetë. Edhe mas që ati problemi që e pata një farë ndeshje me do zezak. U i përla me zezak. Po jam përla me do Çe zezak. Ke be ceke, ceke, këtë. Starodello u ka po. Do më thonë, këshire, në pizzeri, do më thonë, si t'ja është këtu, po në Amerikë e ki me regull, nëse i jenë, e ki restoranin tonë, a kupton? Ti nuk mund është më ardhën me ushqimin e McDonald's, Po dhe, ose me ushqimin e Burger King, më unë te pizzeria jeme, edhe më hongër bukë. Po dhe, po shumë e kupton? vërtetë. Edhe këtu është, po ku do koftë është. Po dhe, ama edhe logjikisht edhe nuk shkon, a kupton? Po, dhe, po. Ti nuk je rahat me hongër ushqimin pi tjetër kon, me ardhë në restorant tjetër kujt, a kupton? E qartë. Edhe erdhën ato, edhe unë i thamë, më falni, thotë, nuk thash, nuk mundni me hongër me këtë ushqim këtu. Ose bleni të unë, ose shkojnë e piktonit. E tha, ju jeni racista, tha, ju jeni italian, tha, pse jeni na zezak? Thash, jo, thash, unë jam shqiptar. Thash, edhe unë s'kam racist zezak, thash, se unë ku jam konë në shkollë, të shkolla që jam konë përpara, mas ne ko marrë një farë boost, se që është një farë ndihme, për shembull, për me shku në shkollë private. E qartë. Sebep Bursa. Sebep bursa, po, sebep sportit, a kupton, sebep pelimonit, shkova, aty ta e shkolla konën, mu me thonë 95% zezak. Unë jam kënë i bardh, mësuesi, edhe gjali mësuesit, edhe një katër veta, a kupton. Shumë pak i na kanë bardh. E kur më tha ki mua di, tha ti je racist, po, zezak, s'po na a le. thash jam konë në shkollën, thash full me zezak. Edhe sipas fejes, për shembull, na e dishmi që s'ka për shembull Racizëm. Racizëm, a kupton. Edhe ja nisi me po, thash, o vëlla mirë, thash, leja ato muhabete, thash, Dil ato e pi kanë pizzerie, merak. po. Ato e kanë merak, a kupton, për shembull, jo krejt, po shumica prej atyre kanë merak, a, racist je. Jo, ti je për Viktimizohen. Po viktimizohen, më ti je për me racistin. Unë nuk thash Po, zho. Unë jam të fort kupton? kundër veprës tonë të keqe. Eksakt, shumë. Edhe ja nisi me çu krijen ato këto, s'të ke me dal. Thash, ngo thash. Nëse do thash blejna i sen këtu, Ha. edhe han edhe thash nuk ka problem, rri, anë masin edhe nëse ha McDonald's s'ka problem. A kupton, ki blej diçka për neve. a? Ja. Nuk du me blej tash. Okej. Po du me shkurtu pak, ja nisi me thirr policinë ato këto, a kupton? Edhe polici tha këshire, këto kanë drejtë, se dyqani aty më ato shka dun mund me boj. Edhe me koni bardhi, sariti, kush shka do ato mund me thonë s'du me shërbiti. Dil për jashtë, u krima beti. Po. S'ka kupton ti me çu Shpejt kriq. vet, po. Po. Po ato ku e di, ishin çashtu që kishin qef me pas problem. Po. Edhe më nxejtë mu pak, po nuk mora masa hala, apo no. Edhe dola për jashtë, edhe i thash, o ti. Do më thonë, pin, ku isha tu shërbi une, dola të kariket aty, se u bo bush në kohën e drekës. Mushtëri plot. Po. A kupton? Edhe unë thash, më fali, thash një të zonë tavolinat e mushtërive. Thash, a ka mundësi me çu? Shoki veti tha, ngo, tha këto e kanë me drejt. Hajde çomi tha se dyqani këtim është, a kupton? Njani, ai tjetër jam unë, ja nisi me mu sha ashtu. Edhe më në çati nesa çun. U çu, më gjujti mu. Qëtash me pas bo, ndoshta s'kisha reagu qashtu. Po, në atë Ama e kon- kisha lan. E kisha lan për shembull, a kupton? Qëtash po. Po në atë kohë, Gjak xhet. po. Edhe shqiptar, gjak shqiptar. Po që ajo ishte, ja, kupton. Po do më thonë qëtash se kisha bo qata, a kupton, qatë kiks. Po në atë kohë e bona, ndoshta edhe kon hajr. Edhe ka dal hajr për mua, e shoh si hajr se nëpërmjet qasaj masane A i rrehe be vëlla. Që qëtash ka dhënë. Edhe unë e shkova për mas, i mora thikat. Opa. Thikat e kuzhinës. Picës. Kuzhinës, po. Edhe i tham vllavit të marrim, i tham ti maj një, thash helbet, ajde. Edhe unë ma mun me drejt nuk e ki me dal jashtë dyqanit. Po. Kisha konë më nena dyqanit, pa problem. Edhe ligji nuk troka, Po, nuk lukrën. Po unë mo qaq mo nxefa, dola për jashtë, e preta gishtin pak, kështu edhe barkin këto, Tonin ati. ati zezakit. Aha. Ai u tranua, la, la, pik pitute. Masë një problem o konën, po mo, e di, mos se kum menuna, Po, këto, do, po. e kum garej ata. E kum garej. Edhe ki tjetri këtu, ish bo gati me ardhë, me, di, me më therë për mas mu. Edhe ma aremi, vëlla jem, i gjun ati me thik, A i hik në tonë, do më thonë pështoj mu, a kupton, që se kisha kërkan mas shpine mu. Po. Edhe nëse unë tu kthi qash, mas e kom nga një ata, tu kthi prap, disa plaka, një pensionerka, ishin konë të autobusi, ato më kanë pa, se unë e me uniformën e pizzerijës, me emrin e pizzerijës, a Po. kupton, okay? Edhe unë shkoj te pizza, e la thikën aty prap të vend edhe, Vazhdon punën. po, vin policia. Vin policia se kishin lajmëru. FBI. Policia, këto lokal, kështu. A lokal, po. Vin policia, shka ma vete, ashtu kështu, vjen italian, thot, te veshi, pse be mite. E këshirë, tha, ki kanë një me racist. Edhe një me racist që tha, po. Pse s'na hekin një gajle? Po, thash, thash faleminderit, thash. Edhe, tha, duhet me të marrë, me çu në Policia, stacion, po. Thash, oke. Thash, për shka? Po tha, ki dalë me thikë. Po, ku a thika? Thash, thika është në kuzhinë, unë edhe. Po, dhe. Se s'dësha me... Kishin shku tu lip, tu lip, atë thikën që ka gjujt Muharremi, Ah, e kishin gjetë. Dhe unë kur e pash, i tha Muharrem, të Muharrem, shko po me thikën? O, tha se në gjejsha, be, tha si e gjujta, tha se në gjejsha. Po, dhe. Edhe në, do më thonë, me që ata, dëshe me marrë, më, oke, thash, ani, thash, ato dëshe me mi lidh durt, thash, a ka mundësi mos me lidh durt, se thash, mushteri këtu shumë, thash, hecmi, thash, hipin kere, Bashkëpunoj unë, vi. Po, hic, thash unë nuk jam që jam të hik ose Po, po. a kupton, e kuptoj që shkajni të bo, a kupton. Se edhe nuk isha unë kundra Po, policisë, a kupton, i respektojsha edhe Po, ku pas do, shumë. Unë e thisha një shok, kum pas një polic, s'ma kap këtë telefonin. Nëse, shkum aty, edhe tu nejt aty, tu nejt aty, thash, a ka mundësi aty te stacioni, se e morën edhe Muharremin. Po. Unë u quaj, u preka, thash, po shkajni të marr vëllain tem. Po, dhe. Po tha, ato plakat, ato plakat pensionerkat, të autobusit, si kishin një autobusit, me prit policinë mi kallzu se i kena pa. Ato pensionerkat, ato çka kanë bë? Ato që na di kënaqen. ato. Filma me Po, kishin. filma me. bo. Edhe na shkum, oke, të nejt aty, na të nejt aty, thash, a ka mundsi një telefon? Po, i bëj telefon, se lash dhondrin te pica, Po. edhe vllajin e vogël. I bëj aty te pica, thash, go, thash, bani një 4-5 pica, Po, thash, bani do sandviça me pulë. po. Mi u dhonë aty dhe bërkasë, shka ishin aty. Edhe thash disa policëve. Që edhe na kanë trajtu pak okej. a kupton. Po, dhe, po. Si shpërblim ndaj trajtimit të Po, mirë. edhe ama unë ju kum dhonë policëve që gjithmonë, a kupton. Po, dhe, po. E kena pas atjena që s'i kena marrë parë hiç policëve. Kur? Gjithmonë kanë hongër pa para, a kupton. Edhe kur vjen ai shoki jem, ai polici. Kur e shef, Adnan tha, shkaj të bati? Thash, nuk du me fol me ti, man. Po shka, unë e kam e të nxerë, ja e, thash. Thash, 20 herë të kom bo telefon, thash, s'ma ki kthi. Thash, as te pica jeme, thash, s'du me të pa, më, thash. Thash, ti je, thash, jashtë listës teme. Out. Po, ma, thash, largo. Edhe, kur i porosita që ato picat, i thash vëllavit tem, thash, birma Ilmi Halin, birma librën me mësu, thash. Jo që si dishmi, Po, se na i dishmi, ama, s'kishmi çka me bo, thash, beret lexoj, thash. Na i pruni me gjithë picën, na i pruni edhe që ato. Ju i pësha rosëve. Ke çka ishin që aty, a kupton, zezak aty. Ato dëshmi me na pagu, a kupton. Po, po. Se në viqat, thash, jo, për çfarë pagu me, thash, veç hani që aty, hajde. Po, dhe, kënaq. Se më vike gjëna, a kupton. Po, dhe, po. Se na ishmi me një ven, veç unë e vllav jem, edhe një plak. Aty ishin një 10 veta, 20 veta, ato kana tjetra, a kupton. Kjo faktikisht është paraburgim, apo? Para burgim, domethënë si stacion. Si stacion. A kupton, të marrin aty, na njerëz ata marrin vendimin edhe masën me çu aty Po. te kryesor, a kupton. Edhe ma pruni Ilmi Halin, unë tu lexu, tu lexu. I thon vllajt tem, thash, hajde marr në abdes. Edhe marremi. Morëm abdes, edhe zoni që aty unë të thirr. Një grua. Sharap më bamu. Kur del ai zezaki kanë gjetur një zak i madh. Edhe i bërtet asaj gruas thot, ju sharap, thot, tim shëlegojën. Ata ajo të thirr emrin e Zotit ta. Edhe na lan. E kum thirrë zonë me zonë po foli. Jo kështu e di Allah, jo jo me zonë. Në stacion, a di? Edhe ai zezaki, bam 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 të më shu. Qitëm një pikë këtu. Ajo grua, shka kime, du me shku të vllazët e mi. Edhe erdhën erdhën me neve, që aty kena falë namazin. Edhe që aty e kena nis me thonën beshvak. Besh, va. Po, që aty o konën, Si ndodhi ky rasti, po, dhe, po. erdha Zezaki, e falëm namazin, ë u transferum prej aty, me shkue te kryesore, me dal para gjyqit, a kupton, na lidhën, Ai Zezaki në midis, ai Zezaki sa dy herë më i madh se unë. Edhe ai i shkon i shkon i konvertum. Po, do më thonë si shkon musliman, po ish konvertu para 6 vjetëve. Si isha kishë bo një kiks edhe ishte atina, që është e lidhi marri me në atë anën tjetër, unë në këtë anën tjetër, dhe Zezaki midis, na lidhën bashkë. Edhe na transferuan atje, ku shkum atje, kallabllëk i madh, unë s'pari era, kupton. Po. S'kishta pas që si Si rast. oni sprovu me burgje, Po, me po, po. Ku shkum aty, full i shkon. Full me njerëz, s'kish vend ku më unq. Po, sebeb këtij Zezaki na gjeshmi vendi më të mirë. Ai veç kush e ka të na. Na shliro venin me vllaznit këtu jam unë. Ato vësht. Ishin meksikana, shi kështu platët. Edhe uh, na shlun venin. Bo. O hunxhëm atë. Baba jem këtu, të kishim me gjetë advokatin më të mirë, a kupton, e kena pas edhe, do më thonë, shok të babës në ato këto, kishin gjetë një, me thonë, a pi Texas, a pi s'di pi ka ishte, a, cowboy. Cowboy. E, ato spicerka, kapuqin e cowboy, flokët e gata bisht. A me kur hec kena para ata gjyqin, kup, ka. Edhe veç kur e ka, Advokat. po, veç kur e ka bo, Smiley Brothers. Ja. Do më thonë, Vëllezërit vëllezërit Smiley, të parë. Por më donë, ne konëm shumë mas qerve kena shku. Ama të parë kena dalë, sa ai advokati na e boni çdo. Kishin pagu mirë para, apo no. Edhe ai Zezaki ja boni, "O, tha ka marrë te pizzeria Juve, është kështu. Thash hajde. Dolëm. Ë e patëm zgjedhje. Marremi të pak keq. Po. Se na u deshke me qel pizzerinë, a kupton? Po, po ë, me rregull në Amerikë për shembull ta japin një farë dënimi. Aha. Që ti duhesh me shku mi pastru, edhe ki po ndoshta i ki pa nëpër te Po, që shkoni po, po. pastron rrugë, për shembull, Po, edhe ai po, po. burgosti, shkoni pastron rrugë, a kupton? Publike Edhe- diçka. Për Po, të mirën publike. neve mu më dhanë 30 sahat, duhesh mi kry qëto. Me pastru rrugë diçka. Po 30 sahat, do më thonë shkon ka 4 sahat në ditë, 5 sahat në ditë, a kupton? Nërsa ta mrisha 30 sahatin, a kupton? Shumë ligj i mirë. be. Po. Muharremi e zgjedhje tjetër ka me shku, tha me shku te një park ato mi li ato hekrat. Le hekrat e parkit mi li. Po, kupton? ne, po. Publike diçka. Po, Të mirën publik, publike. Si, cila është kjo këtë e shtetit, domethënë, Po. a kupton? Edhe unë kur shkova këtë, ai njëri e muni tha, unë e thash, e di, thash, kam e qelin 10 sahati pizzerinë, e di. Thash, shka mujna me bo diçka. Po, tha, shko, tha, s'ka problem, unë ta shkruaj emrin. Mu do më thonë, mu më dul mirë, a kupton? Shkoj sa 2 sahat, pin 8 nerin 10, bile pak para 10-ve, veç e shkruajsha, edhe shkruajsha qesha picën. Muharremi nën 4. Thash, ma, ma, thash, më fal, thash, ti zgjedhe që thash, ka me të bo. O, tha, ti li, tha, hekrat e parkeve të shtetit, thash, ka me bo. A, një bare me ka e ka Do më thonë që shpaguat. atje o konën uh, ajo udhëzimi dhe Po. dhe kemi falenderuar Zot atë atë Egjiptit shumë, a kupton që s'ka hek dorë kur, a kupton, të na kallzu. Hajde, po çka të më Subhanallah. thon ta veti.